Prej 3 ditësh ende nuk është arrestuar asnjëri nga ish-3 zyrtarët e lartë të policisë së Florës. Report TV mëson se Jael Çela, Sokol Bode dhe Gjergj Kohila janë larguar nga Shqipëria. Ish-drejtori i policisë së Florës, Jael Çela, është larguar nga Shqipëria nga aeroporti Rinasit. Gjergj Kohila është larguar nga pika kufitare e KKV-s drejt Greqisë, ndërsa ish-shefi i postës kufitare Dhërmi, Sokol Bode, ka ikur në Malë të Zi duke kaluar në pikën kufitare të Muriqanit. Dy nga ish zyrtarët e lartë të policisë Vlorë janë larguar nga vendi në muajin nëntor, thon burimet e Report TV. Largimi i tyre është bërë pak ditë para sa ata të ndaloheshin me urdhër të prokurorisë së krimeve të rënda, të dyshuar se kanë ndihmuar bandën e Abilajve për të kultivuar kanabis në zonat e Vlorës dhe më pas për ta trafikuar atë drejt Italisë. Ministria e Brendshme bëri me dije se në banesat e tyre nuk janë gjetur as Jael Çela, as Sokol Bode dhe as Gjergj Kohila, por janë sekuestruar prova që i shërbejnë hetimit. Tre ish zyrtarët e policisë Vlorë mendohet se kanë patur informacion se do arrestoheshin, prandaj janë larguar. Shërbimin për çështjet e brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme dhe Policia e Shtetit kanë pyetur edhe familjarët e tre ish zyrtarëve, por ata kanë thënë se nuk kanë dieni për vendodhjen e tyre. Jael Çela, Sokol Bode dhe Gjergj Kohila janë shpallur në kërkim nga policia. Për Sokol Boden ka një urdhër arresti, ndërsa për dy ish zyrtarët e tjerë janë zier urdhër ndalimi. SHÇB-a ka nisur tashmë hetimin pasi dyshohet se operacioni për arrestimin e tyre është dekonspiruar. Për këtë qëllim është zhvilluar ditën e djeshme edhe një takim në Ministrinë e Brendshme mes SHÇB-a dhe Prokurorisë së Krimeve të Rënda.